Debatet e para brenda shtëpisë më të bukur në vend ka nisur. Ka qenë Viviana ajo e cila gjatë mbrëmjes së dieshme ka debatuar me Andin. Ajo i tha atij të gjejë një gjë për ta rregulluar marrëdhënien midis tyre dhe mali i dha dhe këshilla për të ardhmen. Por në një moment teksa ata të dy po debatonin ka ndërhyrë stresi. Viviana e nxehur i thotë: "Ti mos u përzjej në këtë muhabet." Vivian thanë: "Ndoshta jo shumë prej jush e mbani mend." Vajzën simpatike me kaçurrela që u bë pjesë e formatit Love Story, dy vite më parë në kërkim të dashurisë së Sajmirit. Në këtë format, ajo arriti deri në një far pike, por nuk arriti të fitonte dashurinë e djaloshit të përzgjedhur, por fitoi simpatinë e publikut. Pas kësaj pjesëmarrje, ajo nuk u shfaq më në publik, por në rrjetet sociale vijoi të kishte një audiencë të lartë.